Jemi rikthyer në studio me kryetarin e Partisë Lëvizje e Legalitetit, zotin Sulejman Gjana. Në fakt duhet thonë që është në këto 15 vitet e fundit është partia e vetme e vogël e cila ndryshon kryetar. Dhe më interesante bëhet fakti se ju lidhjet me Shqipërinë i keni pasur në distancë, pasi keni lindur dhe keni jetuar në Bruksel. Sigurisht, në radhë të parë është e vërtetë se Partia e Lëvizje e Legalitetit jep një shembull pozitiv në spektrin politik shqiptar, duke organizuar një kuvend, një kongres. I radhës, ndonëse i radhës, sepse Partia e Lëvizje e Legalitetit, edhe pse është partia më e vjetër e spektrit politik shqiptar, ka një përvojë dhe në respektimin e normave demokratike. Për arsye se ky ishte kongresi 18, kemi pas disa kryetar në historinë tonë, duke filluar nga General Abbas Kupi, Nuçi Kota, Fuad Miftiu e tjerë, Derim Kupi, Guri Durallari, e kam spaju edhe tani unë. Kështu që Partia e Lëvizje e Legalitetit ka një përvojë në organizimin e kongreseve, në respektimin e normave demokratike dhe në rotacionin në drejtimin e partisë tonë. Kështu që besoj se kjo mund shërbesi shembull pozitiv edhe për partitë e tjera, të cilat shpesh herë konsiderohen si prona private nga kryetarët e tyre. Por Partia e Lëvizje e Legalitetit, edhe pse një parti me referenca historike, drejtohet nga e ardhmja, modernizohet, është një parti moderne, gjithnjë ka qenë aktuale, jo vetëm në organizimin dhe funksionimin e saj, po edhe në programin dhe në platformën e saj. Kështu që japim një shembull pozitiv dhe ne në një farë mënyrë më thoshte një mik gazetar, më thoshte ju sikur po shkonim në Bruksel para Shqipërisë, Legaliteti po në Bruksel para Shqipërisë. Po, fitoria ka qenë e ngushtë gjithsesi. Do të ndani pushtet me zotin Ekrem Spahia, apo se zakonisht ndodh që pasi humb zgjedhjet largohesh? Jo, nuk ka ndodhur asnjëherë në Partinë Lëvizje e Legalitetit të krijohen ndarje as pak, përkundrazi. Do thotë kemi një bashkëpunim dhe do të vazhdojë ky bashkëpunim ashtu siç ka ekzistuar edhe në të kaluarin. Për sa i përket pyetjes dytë, lidhur me faktin që unë kam lindur në Bruksel, është e vërtetë që rrjedh nga një familje aratisur nga Shqipëria pas luftës dytë botërore, nga njëra anë, do thotë nga nana njerëz të pushkatuar, duke filluar nga gjyshi me të gjithë burrat e shtëpisë, dhe nga baba po ashtu, do thotë persekutuar dhe pas shumë peripecish e vujtje, aratisën dhe u vendosën në Bruksel, ku edhe kam lind dhe kam vazhdu studimet e mia, duke punuar gjithashtu pas marrimit të studimeve universitare dhe pas universitare. Fakti është që unë kam qenë gjithnjë lidhur me Shqipërinë, jo vetëm nga origjina ime, për arsye se familja ime ka qenë ngushtësisht e lidhur edhe me familjen mbretërore, por edhe me Partinë Lëvizje e Legalitetit, që operonte edhe në mërgim, do thotë ishte një nga të vetmet parti politike që ekzistonte dhe kishte një aktivitet edhe në mërgim, pra gjatë kohës diktaturës komuniste, sepse qëllimi jon ishte që të vendosim demokracinë, lirinë në vendin tonë, ky ishte synimi i legalistëve. Çfarë të re sillni ju në spektrin politik shqiptar? Vini nga një vend lindur dhe rritur në Bruksel të Belgjikës, aty ku monarkia është një institucion prej vitesh, por ku edhe mbreti vjen një moment dhe largohet. Do të vazhdoni të këmbgulni për monarkinë në Shqipëri? Sigurisht që një nga pikat e programit tonë është rikthimi i monarkisë. Ne besojmë, edhe unë jam plotësisht i bindur, se mbretënia është një zgjidhje shumë pozitive dhe që do t'i ofrojë Shqipërisë mundësinë jo vetëm që të ndryshojë imazhin e saj në botë, imagjinoni Kingdom of Albania, mbretëria shqiptare, do të krijonte interes edhe për investitorët e huaj dhe për turistët e huaj, por edhe për partnerët tonë evropianë. Botën e frison termi Shqipëri e Madhe, jo më Kingdom of Albania, është pak e... Jo, Shqipëria e Madhe është një koncept i gabuar që nuk ekziston. Në fakt, e ka në shpik Akademia Sërbe. Këta është masë e vërtetë, domethënë që Shqipëria e Madhe është koncept i gabuar. Por, unë mendoj, përveç faktit që do të krijonte estetikisht do të diçka interesante për Shqipërinë dhe do të tërhiqte edhe investitor, do të tërhiqte edhe turist në drejt vendit tonë. Por, sigurisht që mbretëria garanton edhe vazhdimsinë e institucioneve, stabilitetin, unitetin e popullit dhe të kombit. Por në kontekstin specifik aktual, ku jemi në prag të marrjes së statusit të vendit kandidat, kjo s'ka dyshim që do ta marrim, unë shpresoj që s'do të vonohet më mas mbledhjes fundit të Këshillit të Evropës në Bruksel në fund të këtij muajit. Por
antarësimi është diçka tjetër, integrimi në Bashkimin Evropian është diçka tjetër, që do të marrë edhe shumë vite, në një kohë kur edhe Kosova kërkon që të antarësohet në Bashkimin Evropian, aspiron të paktën për të arritur qëllimin tuaj. Unë besoj se një nga zgjidhjet më të mira që ne mund t'i ofrojmë si shqiptar Bashkimit Evropian, i cili ka problemet e funksionimit saj të brendshëm, problemet institucionale. Ngopje nga zgjerimi. Sigurisht, ngopje nga zgjerimi, por ka edhe problemet e opinionit publik në çdo vend përbërës të Bashkimit Evropian, që do të ngadalsoj procesin e integrimit dhe të antarësimit të shqiptarëve, kam fjalën të shqiptarëve të Shqipërisë dhe të Kosovës në Bashkimin Evropian. Po, ne në rast se jemi larg pamës dhe duam të përshpejtojmë këtë proces, se nuk do pranojmë kur dy shtete me shqiptarë në BE, me të drejta të barabarta. Shkojmë si mbretëri shqiptarëve të dy bashku. Unë besoj se mund të gjejmë një formë institucionale, qoftë në një lloj konfederat shqiptar se federat shqiptar, në një mbretëri e cila do të antarësohet shumë më shpejt në Bashkimin Evropian. Kjo është një nga. Duhet mbledhni vota. Do të hyni në parlament fillimisht. Nuk e keni kaluar më shumë se 4% edhe në zgjedhjet lokale. E keni më të vështirë kështu sfidën. Unë besoj, sigurisht që janë sfidat politike, janë disa sfida politike që jemi plotësisht gati dhe do t'i plotësojmë ato sfida, do t'i kalojmë, do t'i kalojmë me sukses. Por, për te sfidave politike dhe për te numrit të votave që duhen në parlament, unë mendoj se duhet që klasa politike të ndërgjegjësohet, që populli të ndërgjegjësohet në nevojat e veta të vendit, të shikojë të ardhmen në interesin e vendit, të kombit dhe të popullit, jo në aspektet numerike, se sa vota do marri, sa deputet do ketë. Interesi i vendit tonë, populli jonë, aspiron të antarësohet në Bashkimin Evropian. Nuk kemi rrugë tjetër. Çfarë do të bëjë lëvizja e legalitetit për të tërhequr qytetarët që ta votojnë dhe për të qenë një zë më i fortë në parlament për të kaos? Unë mendoj se në radhë të parë politikanët tanë, të cili do krah politik qofshin, duhet të ndërgjegjësohen në një platformë, në një zgjidhje, në një variant që mund të përshpejtojë antarësimin tonë në Bashkimin Evropian dhe i ftoj që të analizojnë me zgjuarsi, me mençuri dhe me pjekuri një variant të tillë. Monarki parlamentare? Po sigurisht. Pastaj, aspekti i votave dhe i rezultatit numerik në fushata elektorale, kjo i përket Partisë Lëvizja e Legalitetit, të punës tonë, mënyrën se si do të paraqesim platformat tona, sepse Partia Lëvizja e Legalitetit nuk lidhet vetëm me familjen metrore ose me rikthimin e monarkisë në vendin tonë. Ne kemi një platforma të ndryshme që i përgjigjen nevojave dhe problemeve të shoqërisë tonë për në aspektet ekonomike, shoqërore, në aspektet kulturore, sigurisht edhe në fushën e arsimit. Është normale në fakt ju kërkoni rikthimin e familjes mbretërore në pushtet, pra një monarki në Shqipëri, ndërkohë që Princi Leka është këshilltari i presidentit të Republikës? Një republike parlamentare? Gjykoj se Princi Leka, si shumë princ të tjerë në Evropë, edhe në familjet mbretërore që mbretërojnë efektivisht, janë të angazhuar në shoqëri, e japin më të mirën e tyre, do thotë duke shërbyer për shoqërinë. Besoj që një princ, një pinjolli në familjen mbretërore në Evropë të jetë këshilltari i presidentit atij vendi. Është një aspekt që për mendimin tim nuk krijon asnjë problem. Do thotë të japish në kushtet dhe në rrethanat aktuale, do thotë që Shqipëria është një republikë me të gjitha problemet e veta, sepse për mendimin tim jam i lindur i rritur në një sistem mbretëror. Gjithnjë kam jetuar në mbretëri. Megjithatë Shqipëria nuk i ka problemet prej republikës. Jo, por shumë kriza politike kanë lind nga republika, pastaj diktatura ishte republikë, që mbas 45-s kemi jetuar në republikë. Belgjika është një vend që jetoj shumë normal edhe pa 300 ditë pa qeveri. 2 vjet të sa, sepse ishte mbreti. Pra ne mendojmë se stabilitetin... Nuk ishte i mbretit, nuk ishte merita e mbretit. Ja, ashtë. Jo, e njoh mirë sistemin belg. Realisht do thotë, sigurisht që institucionet janë të konsoliduara. Administrata është institucionet janë të konsoliduara. Kjo është masë e vërtet. Por fakti që 2 vjet
domethënë 2 vjet e ca të mos ketë qeveri dhe mos të arrin partitë politike të formojnë një koalicion, sepse ishte reforma institucionale në fjalë. Do thotë vetëm mbreti ishte garanti sepse ose mbreti është i dobët, se po të ishte i fortë do të kishte garantuar. Jo, është garanti i unitetit dhe është pikërisht edhe në bazë të kompetencave kushtetuese që gëzon mbreti atje, do thotë është edhe i vetmi institucion që mund të komunikoj me të gjitha palët dhe të gjeni një gjuhë të përbashkët dhe t'ja mbreti nga kriza që... Besoj se po, edhe mosha e ti, ashtu. Por unë të them në Shqipëri dhe realisht do të si që thash edhe më parë, ideja e rikthimit monarkisë është një nga synimet e Partisë Lëvizje e Legalitetit dhe ne shpresojmë që të ndërgjegjësohet gjithë klasa politike shqiptare, po edhe populli, si që ishte ndërgjegjësuar në fakt në 97-ën, gjatë referendumit, por ajo i përket kaluarës shikojmë të ardhmen. Faktikisht, mendojmë se duhet ndërgjegjësohen dhe të shikojnë interesin e vendit, të popullit dhe të kombit. Pikrisht në kushtet aktuale të antarësimit në BE. Por legaliteti ka programin e vetë, si parti politike... Për të mbetur tek programi legalitetit, një pyetje të fundit pasi edhe koha nuk në lejon. Pararësit tuaj, si zoti Spahia, ashtu dhe një nga kundërshtarët tuaj, zoti Murat Basha, janë shprehur hapur kundër martesave të njëjtit seks në Shqipëri. Juve Shiko, unë gjykoj se... Vini nga Belgjika, nga Brukseli, a mund t'jetë dhe një kusht i Brukselit për t'u antarësuar? Ja, nuk është kusht, sa po lexova që dje Kroacia me një referendum, po. Vendosi populli. Vendosi populli në Kroaci, dje vendosën me referendum që mos të pranojnë. Shiko, faktikisht unë jam për respektimin e ligjit. Dhe në Shqipëri ekziston kodi familjes. Në rast se një shumicë e cilësuar parlamentare vendos të ndryshoj kodin e familjes, i cili parashikon në nenin e parë që martesa është një bashkim ndërmjet një mashkulli dhe një femre. Pra unë jam për respektimin e ligjit. Në rast se një ditë, një shumicë e cilësuar parlamentare, si që kërkon, domethënë reforma e kodit familjes, në rast se një shumicë e cilësuar parlamentare vendos ndryshe, unë do të pranoj gjithmonë të respektoj ligjin. Kjo është domethënë. Dhe pranoni gjithmonë vullnetin e shumicës? Dhe pranoni gjithmonë vullnetin e shumicës parlamentare? Unë gjykoj se në raste të veçanta që janë të ndjeshme, sigurisht që ne kemi një vizion tonin, kemi një platform tonën dhe kemi edhe ndasit tona. Unë personalisht nuk gjykoj se do t'i shërbej shoqërisë tonë martesa e këtij. Kjo është një mendim personal. Por sigurisht që duhet t'i bashkohemi edhe kërkesës së shumicës. Unë besoj se aktualisht shumica e popullit shqiptar është mundur martesës homoseksualve dhe gëzohem që ndajnë mendimet e mia dhe unë atë të shumicës së popullit shqiptar. Zoti Gjana, ne të falenderojmë që e nisi këtë ditë me emisionin Shtat pa 5 Plus dhe gjithë javën. Nderuar teleshikues, ishte ky emisioni i sotëm Shtat pa 5, ne do të lëmë takim. Do takojmë sërish nesër, por më lejo para se ta mbyll të bëj një falënderim për të gjithë fansat e emisionit 7 pa 5 në Facebook, duket se po ecim dhe ne me ritmin e Vision Plus. Natyrisht. Dhe në vetëm pak muaj kemi arritur të kapim mbi 5000 frenca, sigurisht që do të kemi shumë më tepër në muajt në vijim, por kjo është një mënyrë mirë komunikimit dhe për të diskutuar së bashku rreth temave të cilat ne diskutojmë në emision, por sigurisht edhe për të parë të gjithë ata të cilët nuk kanë pasur ta shohin kohë reale emisionin nëpërmjet të rrjeteve sociale. Këtu e mbyllim emisionin 7 pa 5 për ditën e sotme. Do të shihemi sërish nesër. Kalofshi një ditë sa më të mbarë.